Lulzim Basha i quan lojra të vogla firmat e 28 deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, të cilët njohin Gazmend Bardhin si kreun e grupit parlamentar të PD-s. Ai thot se PD-ja zyrtare do të fokusohet vetëm tek hallet dhe problemet e qytetarëve. Nuk merremi me tallavat dhe me lojrat e vogla për interesa të vogla. Partia Demokratike do të fokusohet tërsisht vetëm te problemet e qytetarëve. Për një vit e gjysmë, për një vit e gjysmë, për një vit e denoncuar asnjë rast. Dhe zhurmosin. Për një vit e gjysmë, Partia Demokratike ka qenë nën sulm. Dhe është marrë me veten e vet. Ju a kam thënë në Kuvendin Kombëtar Shqiptarëve dhe Demokratëve, ju a them dhe sot. Koha kur merreshim me njëri tjetrin në kurriz të hallave të shqiptarëve ka marrë fund. Alianca e kullave, thot Basha, nuk do e mposh dot Partinë Demokratike Zyrtare. Ditë për ditë me njerëzit dhe për njerëzit. Unë dhe gjithë ata në Partinë Demokratike, të cilin interesin e njerëzve dhe hallat e njerëzve i vënë mbi gjithçka. Alianca e kullave nuk do ta mbajë dot Partinë.